Kujen youtubera, kujen gamera, mirë se ardhët në Gamecast TV, unë jam Eci. Ju kom thonë, sare kom bo video, ju kom thonë se nuk kom kohë mi u këthy përgjigja ty në komente, s'kom pas kohë, ju më konë në zonë. Erë deshta me mi u thonë me qëtë video, se sot pe bëjë arsyja që po kom qef, kjo është një farloj Q&A, po jo mu ma bo direkt pytje se shumica e dini kush jo me prikajt, jom po kisha pas qef me mvet diçka që une pe bëj gjitho dit këtu e ju nuk e dini edhe ju interesant kini qef me dit edhe une me gjithë dëshirë ju spjegoj nese normal është në këtë lami që e pomerna edhe une e ko marrë edhe një loj Rise Son of Roma mas nesër i bojmë një dy pjesë se nesër duhet me u përgjith që ty në pytjeve jëmë shumë në zonë që ta edhe po bëj ka një video ditje po mundona më smilon pa video si gjithë kom thonë edhe faimderit shumë që po më këqyrni faimderit shumë që po më përkrahni pa juve nuk kishë mujt me arë shtu ku jem qëtash edhe kap një boni pytje sa ma shumë sot për sot nuk kam o video veç bë një pytje qëtu se si kom e bo qëtë video duhet me shku derin Malzi me kry një pun edhe tëna kur këthena mundona me bo video mi u përgjigj pytjeve që i kini bo në qëto pytje i kajtje e sovjetiki e këto sende thjeshta që më kini vet një qinë herë mosëm vetëni se nuk përgjigjë në ato pytje thashtë në qëfar pytje mu përgjigjë ju përshëndesur shtarët e mi e ju du mendoj për juve edhe mos haroni me bo shërë jeni të mflejt nuk kom qef kom thonë veç në 10.000 suba kur du me bo giveaway mu që utonë me bo shërë është njoni se gjdo video në Facebook për ma bon shërë faimderit për tina prit mdo këtë pat e do njës bëdë maj faimderit e do njës shumë prit teje që 90% për videove po mi bon share po kom qef tonëve mi u po qështu që ju më ndimoni mu une ju ndimoj juve edhe shumë shpejt vime dhe me dosen dhe treja me vloga edhe ndoshta me një prank të mirë ato e këqyri me bo soma shpejt edhe qëtash du që të video ton me bo share edhe e ju du shtartemi thuni shokve me bo subscribe nëse se kini bo edhe ju qa po pritni shim video në arshme.